Përveç vitit 2023 për Partinë Socialiste nuk ekziston asnjë datë tjetër për zhvillimin e zgjedhjeve vendore. Në përgjigje të angazhimit të Partisë Demokratike për nisjen e përzgjedhjes së kandidatëve për kryetar bashkie, duke ngritur pikpyetje se bashkë me zgjedhjet e përgjithshme mund të zhvillohen edhe ato vendore, numri 2 i socialistëve thosë se propozimi i vetëm që ka për presidentin e Republikës është që ato parlamentare të mbahen në një datë simbolike si Dita e Evropës. Nuk di se si të mbaj Xhelal Mziun me gajret dhe synon që t'i gënjej përsëri. Besoj që 9 maj i vitit 2021 është një datë shumë kuptim plot për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Presidenti i Republikës ta shqyrtoi këtë datë dhe ne socialistët jemi shumë dakord që data fitore mbi fashizmin, po Dita e Europës të jetë një ditë që shqiptarët të shprehin vullnetin e tyre. Për kandidaturën e propozuar nga kreu i shtetit për kryetar të kontrollit të lartë të shtetit, Taulan Balla theksoi se vlerësimi i Arben Sheu do të bëhet nga Komisioni Parlamentar i Ekonomisë. Ende nuk gjej dot arsyen të kuptoj sepse presidenti i Republikës i ka çfazuar propozimet e tij me diferenca të mëdha kohore, një herë 3 muaj, një herë 8 muaj për të paraprirë këtyre situatave. Unë mendoj që mekanizmat zhbllokues nuk janë kurrë uzurpues. Arritja e marrëveshjes për reformën zgjedhore për kryetarin e grupit të socialistëve është çelësi që do t'i hap derën emigrantëve për të shprehur vullnetin politik përmes postës elektronike apo votimit fizik në ambasadat përkatëse.